Për Izrael, a është emru? Ndërsa në Izrael, ende nuk e kemi, unë në mars, shkoj në Izrael, kam vizitën time bilaterale dhe aty zbash... E kishte paralemruar për në mars, por vizitën e parë zyrtare në Izrael, ministri a jashtë me Kosovës Donika Gërvala e realizoj tek këtë djel. Gërvala u takua me homologun e saj, derisa me palen izraelite, është paraparten në shkruen 4 marveshje të bashkëpunimit në fushat të ndryshme. Vizita e ministrës së jashtme në shtetin që njohë pavarësinë e Kosovës 13 vjet pas shpalljes po vlerësohet e rëndësishme. Në kohën kur ne gjemi para një krizë ndoshta botërore, kjo vizitë tregon edhe për seriozitetin e diplomacisë kosovare, duke qenë se shteti i Izraelit është shumë aktiv në diplomaci dhe marrëdhëniet ndërkombëtare. Vjedhimisht kjo vizit shpesojmë që të sjellë rezultatet e saj, sidomos në kuptim të praktikave më të mira që shteti Kosovës mund të marrë nga shteti Izraelit, sidomos sa i përket angazhimit të diasporës. Njohja nga Izraeli është derivat i marrëveshjes së 4 shtatorit në Washington, marrëveshje të cilën qeveria aktuale ka kundështuar. Edhe pse kjo qeveri, kur ka qenë dikur opozite, ka kundështuar marrëveshje, gjithsesi njohja nga Izraeli nuk ka pasur kundështim nga asnjëra palë në Kosovë, kështu që nuk besoj që kjo do të jetë problem në zhvillimin e marrëdhënieve diplomatike me shtetin e Izraelit. Me 14 mars, Kosova kishte hapur ambasadën e saj në Izrael. Vendimin e kishte kundështuar Bashkimi Evropian duke e vlerësuar si fat keq hapjen e kësaj ambasade në qytetin e Jerusalemit, statusin e të cilit BE-ja cilëson të pas gjithur, dirsa këtë vendim e kishte kundështuar edhe Turqia dhe Liga Arabe.